Pastron tërësisht gjakun dhe mëlçinë. Ky është antibiotiku natyral që do t'ju shpëtojë nga shumë probleme shëndetësore. Vlerat shëruese të hudhrës e egër janë thuajse të panjohura, ndonëse çdo ekspert i mjekësisë alternative rekomandon këtë barishte pa asnjë dyshim. Të dhënat e specialistëve të kontaktuar kanë treguar se hudhra e egër është përdorur prej shumë vitesh në mjekësinë popullore për pastrimin e sistemit tretës, mëlçisë dhe gjakut. Bima e hudhrës e egër apo lërthi rritet në zonat malore kryesisht në pyje, por së fundmi shumë njerëz po e mbjellin në kopshtet e tyre. Kjo bim karakterizohet nga aroma e fortë dhe shija therse. Në Shqipëri, hudhra e egër rritet në gjendje të egër, por është shumë e rrallë dhe vetëm rastësia mund të çojë mbledhësi te kjo bim. Por kohët e fundit, disa firma kanë nisur ta kultivojnë me pakicë, duke e kombinuar farat e importit dhe hudhrat e egra, dhe kanë arritur edhe të shesin sasitë e para me pakicë në restorantet që ja din vlerën. Hudhra e egër është ndërbimet më të preferuara të shefave të kuzhinës, siç është Renere Xhepi, i cili e përdor hudhrën e egër në recetat e tij unike në restorantin e ri Nona në Meksik. Bima e famshme mblidhet nga marsi në maj. Nëse e përdorni për motive mjekësore, këshillohet ta mblidhni në pranverë përpara se të lulëzoj sërish. Gjithashtu, këshillohet që të mblidhni gjithmonë pjesën më të freskët të bimës mbi tokë. Nga prilli deri në qershor mund të përdorni pjesën e zhërdhoku të hudhrës së egër dhe gjethet e njoma. Zhërdhoku që do të përdoret në recetat mjekësore duhet të këputet në muajin gusht. Hudhra e egër është e pasur me minerale dhe vitamina C, rrjedhimisht, ajo ofron zgjidhje ndaj disa problemeve shëndetësore. Gjethet përmbajnë më shumë vitamin C se zhardhoku, ndaj njerëzit përdorin më shumë gjethet e pasura me këtë vitamin. Hudhra e egër kundër kolesterolit dhe tensionit të gjakut. Këshillohet konsumimi gjetheve të njoma për shkak të pranisë madhe të mineraleve të dobishme, kundër inflamacionit dhe infekcioneve. Konsumimi hudhrës e egër të freskët ndihmon kundër parazitve intestinal, por edhe kundër bronshitit sepse pastron rrugët e frymarrjes dhe zbeh kollën, kundër ulçerës në stomak dhe gastritit. Hudhra e egër rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga ulçera në stomak. Ajo ka tendencën të qetësoj stomakun dhe të ulë dhimbjet, i bën mirë zemrës. Kjo bim ka aftësi të përhapet në enët e gjakut, duke i bërë ato më elastike rrjedhimisht, duke ndihmuar zemrën. Hudhra e egër parandalon atakun në zemër. Ajo forcon këtë organ të rëndësishëm dhe rigjalloron muskujt. Pastron organizmin. Vetit shëruese të hudhrës e egër janë shumë efikase për pastrimin e organizmit nga toksinat. Hudhra e egër pastron mëlçinë, veshkat, zorët dhe tëmthin. Hudhra gjithashtu lufton infeksionet urinare, shmang gazrat dhe fryrjet, përmirëson tretjen, parandalon osteoporozën dhe është ideale kundër reumatizmës dhe artritit.